Prej rreth 2 javësh, banorët e rrugës Alidemi në Shkoz janë të detyruar të kalojnë në këtë rrugë të mbuluar nga ujë. Sasia e madhe e ujit ka dëmtuar dhe rrugën e cila më parë kalohej normalisht. Jo, rruga është dëmtuar prej tubacionit madh dhe këtu ka shumë kohë që punojnë ato, nuk gjejnë dot defektin. Jo, tani është dëmtuar pas saj. Pas punime janë hapur ato dhe vazhdojnë të rrjedhë ujit. Rruga ka qenë me beton. Deri aty ke gazanat. Këtë gjendje është bërë tani si e shikoni. Qytetarët thonë se janë ankuar, por situata vijon të mbetet e njëjtë. Edhe kur vajta herën e fundit të shtunën, më thanë që do presi javë se do të është projekti për të bërë. Tani ku të ankohemi ne? Këto punë do t'i shohë vetë u këtëja. Ato që e kanë bërë vinë ta shikojnë. Shkaki kësaj gjendje sipas tyre janë bërë investimet e rreth 3 muajve më parë nga ujësjellës kanalizimet e Tiranës. Po ujti është ujë i rrjedhshëm, ujë i pishëm, e kupton, janë çart tubat apo? Harxhohet edhe nuk jepet zgjidhje për momentin. Ujti ky është tubacion i ri që kanë bërë tani, para një 2-3 muaj. Ndaj kërkojnë përmes medias zgjidhje sa më të shpejt, pasi të vegjlit janë të detyruar ta përshkojnë atë rrugë çdo ditë.